Në shkollon fillore kongresimën e Sirit, ende nuk është duke funksionuar ngrohje qëndrore. Ndonë se kam betur edhe një javë deri në përfundimin e gjysëm vjetorit të partë të vitit shkollor, nëzënë si që vijojnë mësimet në këtë shkollë, po punoj në kushte ku mungon ngrohje dhe cila jo pak përshkakton të lashe në mbarvajtje në procesit mësimor. Drejtori i shkollës kongresi mënastirit, Faik Gjoni, tha se sistemi për regullimin e ngrohjes qëndrore duhej të përfundon të ditë më parë, pasi punën ndërtimore janë në përfundime sipër, por një gjetil akoma nuk ka ndodhur. Prandaj në këtë shkollë për momentin e vetmja alternativë është ngrohja me energji elektrike nëpërmjet kaloriferëve. Prindërit e nxënës vu shprehën se nuk mund t'i lënë fëmijët që të vijojnë mësime në këto kushte. Prindërit ankohen se shpesh fëmijët edhe janë të sëmurë, ata kërkuan nga drejtori Gjoni që sa më shpejt të zgjidhet ky problem. Kom dëgjuar se nuk kanë nxënësat nxënje qendrore për shka nuk e di asunë vet. Po në koli i ngucës. Ashtu ne. Jo më interesu, po deshta të intervenoj mas pushimit dimror. Nxemje ka parno, ka atë kretë mirë është, regull janë këtë. E deri sa punë ndërtimore për regullimin e ngrojes qëndrore të përfundojnë, rreth e një minë nxënës të kësaj shkolle do vjojnë mësimin pa ngrohje.